Përshëndetje, të nderuar miqtë e mi, ja ku po ritakohemi sot me historinë e radhës, një histori që, më besoni, do t'ju lërë pa fjalë, ashtu siç më la edhe mua. Bëhet fjalë për një vajzë, për një nuse, e cila, edhe pse është martuar në familjen tjetër, ajo kujdeset përsëri për vjehrrën e saj. Ka njerëz që thonë se koha shëron gjithçka. Por unë sot dua t'ju tregoj se ka dhimbje që nuk shërohen kurrë. Ka plagë që vetëm mësohesh t'i mbash brenda vetes, edhe kur fytyra jote mundohet të buzëqeshë. "Kjo është historia ime", thotë. "Një histori që më thyen zemrën çdo herë që e tregoj. Por ndoshta është edhe arsyeja pse ende di që të dua. U rrita në një familje të thjeshtë, por me shpirt të madh. Që e vogël besoja se njeriu lind për të dashuruar. Më mësuan se familja ishte gjithçka, se dashuria ishte themeli i jetës. E mbaja mend veten të re, një vajzë që ëndërronte një familje të bukur dhe një burrë që do ta donte me shpirt. Shpresoja të gjeja dikë që të mos e lëndonte kurrë zemrën time të pastërt. Nuk e dija se ç'kisha për t'u përballur, nuk e dija se ç'kisha për t'u përballuar. Kur njoha burrin tim të parë, isha si fëmijë. Ai më pa me një vështrim që të mbetet në shpirt përjetë. Ishte i qeshur, i butë, i ndershëm. Ai njeri që kishte vetëm një të metë në këtë botë, iku shumë shpejt. Ishte djali i vetëm i nënës së tij. Një nënë e qetë, një nënë e urtë, që më pranoi qysh në ditën e parë. Ajo më shihte me një dashuri që në fakt më bënte që të turprohesha. Sikur unë nuk isha e denjë për të birin e saj. Kur u fejuam, ajo më mori dorën edhe më tha: "Të paktën e di që djali im do të ketë dikë që e do si unë." Nuk e dija atëherë ç'do të thoshte humbja, nuk e dija se jeta do të më mësonte me forcë të pashpjegueshme. Dita e dasmës ishte e mbushur me gëzim. Të gjithë ishim të lumtur, por më shumë se të gjithë ishte vjehrra ime. E shikoja si qante kur ajo mua më përqafonte. "Mos ma lëndo djalin", më thonte. "Është e vetmja gjë që unë e kam." Ma tha me zërin që i dridhej. I premtova me gjithë zemër dhe e mbajta. Unë nuk ia theva besën. Unë dhe burri im nisëm një jetë të thjeshtë. Shpesh numëronim monedhat për të paguar qiranë. Shpesh hanim makarona se s'kishim mundësi për asnjë gjë tjetër. Por ishim të lumtur. Rëndësi ka që na ishim bashkë. Dhe çdo natë më përqafonte dhe më thonte: "Ne të dy kundër botës." Asgjë më nuk më kishte bërë ndonjëherë më të lumtur. Por jeta nuk është gjithmonë e buzëqeshur. Dhe erdhi ajo natë. Ajo natë që unë e shoh në ëndërr edhe sot. Ai doli vetëm pak minuta, vetëm pak çaste. Asnjë gjë serioze. Vetëm një rrugë të shkurtër për të marrë diçka për shtëpinë. Më puthi në ballë edhe më tha: Kthehem për 5 minuta. Aty e pashë të gjallë për herë të fundit. Telefoni ra se s'e harroj kurrë atë tingull. Zëri në anën tjetër më tha vetëm kaq. Duhet të vini, ka ndodhur një aksident. Bota u ndal. Duart m'u drodhën, zemra m'u ngri. Shkova me vrap. Kur mbërrita atje, pashë ambulancën, policët, njerëzit që shikonin me sy të frikësuar. Iu afrova mjekut edhe ai uli kokën. Nuk fliste, s'kishte nevojë. Më ra bota mbi supe. Vjehrra ime erdhi pak minuta pas meje. Britma e saj tronditi gjithçka. Djali im, biri im, jo zot, jo djalin tim. Më ra në krah, më shtrëngoi aq fort sa më dhëmbin edhe sot krahët kur unë e kujtoj atë moment. U shtri përmbys, e përplaste kokën në tokë, më thërriste, si ma more djalin, çka kam bë unë kësaj bote, pse djalin tim? Askush nuk mund ta ngushllonte, askush. Ishte dhimbja e një nëne që humbi gjithçka. Pas varrimit, shtëpia jonë ishte e ftohtë. Dhoma ku flinim së bashku, tani ishte një dhomë e vdekur. Rrobat e tij, aroma e tij, fotografia në mur, sikur mua më thërrisnin. Shpesh hyja natën në dhomë, Ulja kokën në jastëk edhe qaja deri në mëngjes. Mbaja bluzën e tij në krah dhe flisja me të sikur unë të isha e marrë, jo mirë me mendjen. Vjehrra ime vinte çdo ditë. Nuk flisnim shumë, vetëm qëndronim në heshtje. Bënte kafe, pastaj ulej dhe shihte televizorin e fikur. Njerëzit na thoshin duhet të vazhdoni jetën. Por si? Si vazhdon pa njeriun me të cilin doje të plakesh? Me kohë kuptova se shtëpia më mbytej. Nuk merrja dot frymë. Çdo cep ishte një kujtim. Vendosa të shkoj në Zvicër e të filloj nga e para. Kur i thashë vjehrrës, ajo u ul në karrige dhe qau si fëmijë. Edhe ti po më ikën? Tash po mbes krejt e vetme. Më përqafoi fort dhe më tha fjalët më të rënda që mua më kanë djegur shpirtin. Ti je edhe bija ime. Ti je e vetmja që më ka mbet prej djalit tim. U largova duke e ditur se lashë një boshllëk që askush nuk mund ta mbushte. Jeta në Zvicër nuk ishte e lehtë. Gjuhë tjetër, kulturë tjetër, punë të vështira, shpesh qaja natën, por më duhej që unë të jetoja. Pas disa vitesh njoha një burrë tjetër. Ai nuk e zëvendësoi asnjëherë dashurinë e parë, por më dha një lloj ngrohtësie që më duhej për të mos u thyer plotësisht. U martuam, ai më pranoi bashkë me plagët e mia. Më pranoi bashkë me të kaluarën dhe me vjehrrën time të parë. Dhe kështu nisi kapitulli më i rëndë i jetës time. Vjehrra ime u plak shumë shpejt. Dhimbja e viteve e thanë si gjethet e vjeshtës. Zemra e saj nuk ishte më e fortë. Mjekimet u shtuan, kontrollat gjithmonë e më të shpeshta. E çoja tek mjekët, blija barna, dërgoja para, kujdesesha për çdo nevojë të saj. Ndërsa burri im aktual ishte përkrah meje në çdo hap. Ajo shpesh më merr në video thirrje vetëm për të më thënë bijë. Nuk më len gjumi sonte të flej. Ma kujtove djalin tim, thotë, gjithmonë. Unë e dëgjoj e qaj në heshtje mbaj të fortë zërin. Jam këtu nënë, mos u frikëso. Ajo më pyet shpesh, Vallai, thotë, a më ka pa apo ka me më parë djali kur të shkoj te Zoti? Ç'mund t'i them, se po, se shpresoj që po, se e meriton. Sot jam vajzë mes dy botrave, mes një dashurie që më vdiq dhe një jete të re që mundohem të më shërojë. Mes dy burrave, atij që e desha me shpirt dhe atij që po më jep paqen që më duhet. Mes dy nënave, atyre që më rritën dhe vjehrrës sime që më sheh si vajzën e vetme që i mbeti. Dhimbja ime nuk ka mbaruar, por e kam mësuar ta përballoj. Sot çdo ditë kujdesem për vjehrrën time, për ilaçet e saj, për shpenzimet, për shëndetin, për shpirtin e saj të lodhur. Jo nga detyrimi, jo nga detyra, por sepse burri im i parë nuk do të donte kurrë që e ëma të mbetej vetëm. Sepse mënyra më e vetme për t'i nderuar ata që kemi humbur është duke dashuruar ata që kanë mbetur. Dhe unë këtë po e bëj edhe me lot, edhe me shpirt të vrarë, edhe me net pa gjumë. Jam ende këtu, ende për të, ende për kujtimin e tij që e dua më së shumti se gjithçka. Janë këto fjalët e kësaj nuse, e cila me shumë dashuri i thotë ndaj vjehrrës së saj që realisht e ka vjehrrë nga burri i parë dhe që kujdeset për të.